Qoftë lëvduar Jezu Krishti dhe mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është festa e shenjtërve Filip dhe Jakob apostoj. Psalmet dhe kënga nga e diela java e parë. O hy më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Filip, që shquhesh nga nderimet e thirrjes më të lartë, me qytetarin princ Pjetër, me sa shpirt ai do Krishtin. Por edhe ai ti shpërbleu të fshehtat pengje dashurie, dhe ty të flet për dogmat e atit dhe tjetës së vet. E as ty nuk të rrok më pak, o jak, dashuria e Krishtit, që vëlla i ati quhesh, por edhe shtylle kishës. Që i pari për ngrigjës së shquar të Sionit shenjt, deri ne me shkrimet zellshme, mëson fjalën në shpëtimit. O ju martir të lumë, dëshmor të Krishtit, me gjakun fisnik, me shpresë dhe me fe, na jepni të shkojmë në dheun e epërm, që kur në banesa të atit, dikur së bashku do të jetojmë, bashk pareshtur të këndojmë në lavdinë e Trinisë. Amen. Antifona e parë. Na e trego atin o Zot dhe do të na mjaftoj. Aleluja. Psalmi 63. Shpirti i etshëm për hyin. O hy, hyje im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret e that e pa ujë. Kështu erdhe në shenjtrorën tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme, do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bën ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Na e trego atin o Zot, dhe do të na mjaftoj. Aleluja. Antifona e dytë. O Filip, kaq shumë kohë jam me ju e nuk më njohe ende. Kush më ka par mua, ka par edhe atin tim. Aleluja. Kënga marrë nga libri Danielit Profet, kapitulli 3. Çdo krijes le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni për mbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o era, bekojeni Zotin. Zjarre nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetët ime re, bekojeni Zotin. Toka e bekovë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithë shka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët të qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bitë njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtërët të përvujt në zemër, bekojeni Zotin.
Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. O Filip, kaq shumë kohë jam me ju e nuk më njohe ende. Kush më ka parë mua, ka parë edhe Atin tim. Aleluja. Antifona e tretë. Mos t'ju shqetësohet zemra, besoni në hyjen edhe në mua besoni. Në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa. Aleluja. Psalmi 149, festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli, krijuesi të vet, bitë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për të dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit të Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Mos t'ju shqetësohet zemra, besoni në hyjen, edhe në mua besoni. Në shtëpinë e Atit tim ka shumë banesa. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Efesianëve kapitulli 2, rreshtat 19 deri 22. Nuk jeni më të huaj e mërgjimtar, por jeni bashkëqytetar të shenjtërve dhe antar të familjes së hyjit, të ndërtuar mbi themelin e vërtetë që janë apostujt e profetëve. Ku guri i këndit që mban gjithçka është vetë Jezusi Mesi. Në të mbar ndërtesa është e lidhur dhe rritet në tempull të shenjtë në Zotin. Në të edhe ju jeni bërë pjesë e ndërtesës së përbashkët, që të bëni në Shpirtin Shenjtë banesë e hyjit. Përgjigja e shkurtër. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Aleluja, aleluja. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Aleluja, aleluja. Do të bëjnë që të kujtohet emri yt o Zot. Aleluja, aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Aleluja, aleluja. Kënga ungjillore e Benediktus, antifona. E gjetëm Jezusin e Nazaretit, të birin e Jozefit, për të kanë shkruar Mojsiu dhe profetët. Aleluja. Kënga Zakarisi pas Lukës ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralemruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti i hyji i Izraelit, që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton Në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet. Si kurse premtoi ka herë, Me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do t'na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut. në shenjtëri e drejtësi për atij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profeti të Tejet Lartit, Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur rrudhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyj do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes, Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. E gjetëm Jezusin e Nazaretit, të birin e Jozefit, për të kanë shkruar Mojsiu dhe profetët. Aleluja.
Lutjet e besimtarve. Ne kemi trashëgimin qiellor prej apostujve. Ti falenderojmë Atit ton për të gjitha dhuratat e Tija dhe ti brohorasim. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Të faleminderit o Zot për tryezën e korpit dhe të gjakut, të cilën na e dhan apostujt. Ajo na forcon dhe na jep jetë. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Për tryezën e fjalës sate që apostujt na e përgatitën. E në të cilën ti na jep dritën dhe gëzimin. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Për kishën tënde të shenjtë të ndërtuar mbi apostuj. Në të cilën të gjithë ne bëhemi një trup i vetëm. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Për pagëzimin ton të cilin u abesove apostujve. Dhe i cili ne na pastron prej të gjitha mëkateve. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Ati ynë që je në qiell, u shejtrofte emrit, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na lëro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Zot, ti e gëzon kishën tënde me festën e apostujve Filipit e Jakobit. Bëj për uratat e tyre të marrin pjesë në mundimet e ngjalljen e birit tënd, për të kundruar pa mbarim lavdin tënde, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.